Zyrtarja e Bashkimit Evropian, Keti Schneeberger, ka thënë se Bashkimi Evropian e ka nënvlerësuar politikën e presidentit serb Aleksandar Vučić, duke komentuar sulmin terrorist në Banjsk, ajo deklaroi se Vučić luan me frikën, një siç bën Vladimir Putin. Sipas saj deri tani, autokrati Vučić është përblyer për veprimet e tij dhe ky është faji ndërmjetësuesve të Bashkimit Evropian dhe SBA-s, por është koha që Unioni të reagojë. Duke folur për sulmin terrorist të 24 shtatorit në Banjsk, zyrtarja evropiane tha se ai ishte sulm mbi sovranitetin e shtetit të Kosovës. Ky sulm ka pasur për qëllim të krijojë frikë, Vučić i luan me frikën, ashtu si bën dhe Putini. Nuk i dim të gjitha detajet, por kjo ishte një lojë me zjarrin dhe rrezik për eskalim. Besoj që Vučić ka qenë i vetëdijshëm se mund të fillojë një luftë dhe duke ditur që ky ishte një provokim i keq nga ana e tij, teksoi Schneeberger, e cila gjithashtu ka kërkuar që Serbia të marrë dënimin e merituar për agresionin ndaj Kosovës. Unë nuk e shoh të arsyeshme që taksat e mia të shkojnë si ndihmë për një vend që terrorizon, duke përdorur dhe parat. Serbia duhet dënohet financiarisht, ky është hapi i parë, pastaj duhet para duhet të vazhdojë ky dialog dhe nëse nuk ka pasur rezultate deri tani, të shohim të ndalemi te tema të tjera dhe të punojmë për ato tema, kanë vizuar Schneeberger.